talas amikë duan gjak një herë në dy javë. Thirrja për ata me shëndet të plot bëhet dhuroni të paktën një herë në vit. Pasi u dëgjua që fundi vitit është dhe muaj krizë për gjetjen e gjakut, kontingjenti forcave ajrore ka dhuruar një sasi të tillë për t'u ardhur në ndihmë spitalit por dhe fëmijëve që vuajnë. 40 ushtarë, oficere pilot nga komanda dhe shtabet ajrore janë përgjigjur thirrjes se gjaku shpëton jetë. Sot neve këtë në bashkëpunim edhe me qendrën e konservimit të gjakut, sot e kemi filluar në komandën e shtabin e forcave ajrore. Dhe do të vazhdojmë nga dita e nesër me tutje, do të vazhdojmë me regjimentin e helikopterve në Farg, me brigatën e artilleristëve dhe të raketave dhe më tej do të shtrim deri në qendrat stërvitore, Kruj, Kuqov e tjera. Sensibilizimi vlen dhe për institucionet, por që praktikohet pak prej tyre. Numri i talasemikëve rritet, ndërsa shtohet pamundësia për gjetjen e gjakut nga ulja e dhuruesve.